Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka vizituar familjen e Agim Buçit, pronarit 52 vjeçar të marketit, që mbeti vrarë si pasojë tentativës së grabitjes në dyqanin e tij në Kamës. Basha në një deklaratë tha se ngjarja e ndodhur mbrëmjen e së mërkurës, por edhe grabitja ndodhur disa javë më parë në qytetin e Fierit tregojnë se siguria është në nivelin më të dobët. Kryedemokrati Lulzim Basha e ka cilësuar barbare ngjarjen e mbrëmjes së kaluar në Kamës, ku u vran nga grabicit pronari i një mini marketi dhe u plagos rënd bashortja e tij. Basha është takuar sot me familjarët e Agim Buçit dhe ju ka shprehur ngushëllime për ngjarjen e tmerrshme, ndërsa ka bërë thirrje që të merren masa për të parandaluar akte të tilla kriminale. Fatkeq, kjo është dëshmi e dorëzimit total të shtetit dhe dështimi total të rendit publik. Dhe një apel i fort për të lënë paradat, ngjyrat, uniformat, fjalimet boshe dhe proceset fasad, sepse nuk mund të ketë polici në shërbim qytetarëve kur kemi qeveri dhe ministra në shërbim kriminalëve. Qasja jonë është e do tjetë tolerancë zero ndaj krimit dhe grushti hekurt në zemër të krimit, po kjo duhet nisë me pastrimin e politikës nga krimi, me shkëputjen e lidhjeve kriminale duke nisur nga kryeministri, ministri i brendshëm, e deri te drejtorët e policisë dhe policat më thjeshtë. Agim Buçi, 52 vjeç, mbeti i vrarë ndërsa gruaja e tij u plagos gjatë tentativës së grabitjes së dyqanit të tyre nga persona ende të paidentifikuar.